Ose nuk e ka fillu namazin. Me çfarë ka fillu? Me atë sure që nëse ti nuk e këndon nuk quhet namazi. Pra je detyruar të këndosh një sure. Ti mund zgjedhësh dhe kul huwallahun, por te kul huwallahu nuk përmendet ahireti. Ti mund përmendesh dhe wel asr, por te wel asri nuk përmendet kıyameti. Dhe as ahireti. Të ka detyruar Allahu i madhërisëm të këndosh një sure që nëse ti e braktis e lën më njan, atëherë ti prishet i gjithë namazit. Struktura e namazit nuk është e rregullt. Po që në fillim ti e madhëron Allahun xhele xhelalu. Si është lloji i madhërimit? Nuk është thjesht falënderim. Nuk është thjesht lavdërim. Është lavdërim, madhërim me përkujtim. Për çfarë? Elhamdulillahi rabbil alamin. Të gjitha lëvdatat, të gjitha madhërimet janë vetëm për Allahun, Zotin e botëve. Pastaj thot: Ar-Rahmanir Rahim. Edhe kjo hyn tek mëshira, pra ti je duke pohu mëshirën Allahut xhele xhelalu, qoftë mëshirë e përgjithshme për krijesat në jetën e kësaj bote, qoftë Ar-Rahim, mëshirë e posaçme vetëm për muslimanët, vetëm për besimtarët në ditën e gjykimit. Si vijon pastaj? Pa kalu akoma në lutje, Maliki Yawmiddin, sundusit në ditën e gjykimit. Pra ti je duke u fal dhe duke qenë ndërmend që shiko, je duke madhuruar Zotin e jetën e kësaj bote, po kë Zot, te Zoti që do kthehesh i cili është sundusi në ditën e gjykimit. Sot ka sundur sa dush. Ka mbretër, ka president, ka kryeministra, ka pushtetar, ka njerëz kështu dhe ashtu, domethënë. Mirë po, pse Allahu xhele xhelalu e sjell në këtë lloj forme se në ditën e gjykimit, kur takohen njerëzit me Allahun xhele xhelalu për të dhënë llogari, atëherë çfarë? Nuk t'jep Zoti leje me fol vetëm nëse fol ai që don Zoti. Fillimisht do foli pejgamberi alayhi salatu wasalam, që do thot, nuk kam më të fort atje, nuk kam më të pasur atje, nuk kam më pushtetar atje, nuk kam më pasuri atje që mund të shpërblej ose mund të dalësh nga situata kështu më radh. Nuk ka asgjë. Atëherë kur thot sundusi në ditën e gjykimit, do thot mos mendoni se atë që kishin dynja do keni në ahiret. Aty jeni përpara forcës së Allahut subhanahu wa taala. Dhe në fund namazit me çfarë përfundonte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam namazin? E përfundonte me ato lutjet ku i kërkonte ndim Allahut xhelle xhelalu ta runte nga fitnja e sprovës dëxhalit, nëse është akoma gjallë, nga fitnja e varrit, nga sprova e varrit, dhe ta runte edhe nga zjarri i xhenemit. E fillonte namazin, domethënë duke e çu ndërmend ahiretin, dhe mbaronte namazin duke çu ndërmend po ashtu ditën e gjykimit. Madje vetë xhehenimi se është çështja ose të lutet e thjeshta. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. O Zot, na jep të mira në këtë botë. Na jep të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhehenimit. Ose Rabbana ighfir li wali walidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. O Zot, më fal mua, prindërit e mi dhe besimtarët në përgjithësi ditën kur do t'japim llogari. Çdo gjë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lidh me ahiretin. Ne e lidhim gjithçka me ahiretin? Ndoshta mund ta lidhim nga ana mekanike, nga ana teknike. Pra i themi këto lutje, por nuk i kemi mendjen aty. I themi ndoshta këto lutje dhe mund t'i harrojmë, por nuk përqendrohemi aty. Do thotë që ti nuk je kurkund. Pra nuk je duke jetuar jetën të cilën ta skicoi pejgamberi alaihi salatu wassalam.